Rahja barbare, guzhinjerit e njohur shqiptar në sy të bashkëshortes së tij, zbardhet shkaku i sherit si nisi gjithçka 5 muaj më parë. Shefi i njohur i kuzhinës, Indri Çela, u bëpre e dhunimit fizik mbrëmjes së shtunës. Mësohet se një konflikt i 5 muajve më parë bëri që guzhinjeri Indri Çela të rrihej barbarisht me shkelma e leva duke e nxjerrë zvarr nga makina ku ndodhej me gruan e ti. Mësohet se konflikti ka nisur fillimisht mes kunatit të Çelës dhe vëllezërve Ernest dhe Donald Luka për parakalim të gabuar. Kunati guzhinjerit dhe një person tjetër rahan fillimisht me mjetet forta a dy vëllezërit për shkaqe banale, ndërsa i pranishëm ka qenë edhe Çela. Sipas policisë në këtë sherr, Çela nuk ka qenë person kyç, por kunati i tij. Ditën e rrahjes brutale të Çelës, vëllezërit Luka kanë pasur informacion se ai po lëviste, ndërsa e kanë pritur dhe e kanë rrahur. Mbetet e paqartë pse dy vëllezërit kanë rrahur Çelën, pasi ai nuk ka qenë autori kryesor i rrahjes së para 5 muajve. Ernest Luka ka pranuar autorsinë e ngjarjes pas arrestimit. Pritet të merret në pyetje dhe guzhinjeri. Guzhinjeri i njohur u dhunua 2 ditë më parë në zonën e njohur si Ura e Gjoles në Fushkruj. Indri Çela ishte duke udhëtuar me makinën e tip Smart me targa AA062LR, por në një moment i kanë prerë rrugën dhe e kanë nxjerrë zvar me dhunë dy vëllezrit, të cilët me grushta dhe me një levhe kur i kanë dhunuar brutalisht, ndërkohë që në mjet ka qenë edhe bashkëshorti i tij. Në momentin që në spital mbriti policia, 39-vjeçari dekleroi se në fakt thjesht kishte bërë një aksident me makinë dhe në asnjë moment nuk ka pranuar të jetë rrahur.